E njerë, që ko ju magoni, edhe mirë sërdhë me një reagim të rritë një emisioni dashuris, po nuk është It's My Love, po është një emisioni ri që ka dojnë, edhe është Diaspora Dashuron. Pra do me thonë është një emisioni dashuris për shqiptarë në diaspor që jenë. Edhe son të ka dojnë epizodi i parë, që është pra këto në ekran, që po e shini, që është Diaspora Dashuron, epizodi ne, edhe ojle garant është emoji i flamurit Shqipnis, edhe është prej Rokit. Kjo bo prej Rokit, edhe pra njerë u konë kanali Rokit, mas një u bo kanali Lumat, e masani u bo kanali Diaspora Dashuron. Edhe tash, kjo është epizodi i parë, sa ka dalë, edhe i pas ka gjysore. Dhe ku ka ma e shkurt se zakonisht, këto emisione tjera janë një orë e gjys, kjo gjysore, okej, okay. Po garan ka përmbajti këgja shumë, kena me këshyra, lasë këmë këshyra, zdi këgjë. Ama para prakisht, para se mi anis, kjo emision është pej Rokit, edhe kanali Diaspora Dashuron menagjohen nga Oneri, prap Kuwait. Sa shumë përmenagjën Oneri. Po, këm bisedu edhe me Onerin, edhe me Rokin, e din për reagimin që jëmë ka e bëj, edhe një të nko, edhe pse e din që po bëj reagim, e din që jone këmë koni sinqert me reagimin. Kështu që të këshirëm bashkë sinqert edhe të keshëm nëse ka diçka për me kesh, edhe të këshirëm qagat, të këshirëm qfar emisioni është. Edhe sa jena këtu më sarani like nësi ju pëqen videoja, edhe subscribe nëse jeni tri. Kanali është halaga shkën të rrit, kështu që fajnë direktive për mbështetjen, edhe vazhdojna me videon. Nëse doni me këshirë emisionin e plot, normal, fair use, e keni linkon e parë në description edhe në end screen. Fair use nëse doni me këshirë plot, po, te këshirë më bashkë. Shkojna? Shkojmë. Pse më ke thonë të du, kusin mu dashuru, pse më ke thonë kjo zemër të donë, kur ti e tra thonë, e ku për me ratë guzi, te dua më më thonë, ti ke lindë vesh për të rëthi, mashtrimin e kënë gjatë. Më thonë, nuk janë nësë me naj intro a diqka, janë nësë me një kong për të rëthi, që ka të rëthu femna. Emision dashuris, ka e qa qa qa. Ok, a du të vajtojnë që të pak. Në kena në ekran, qumili ne, qumili dë. Pas këmë karakteri si qumili qëtë, për shumë, po di, nuk po di. A është emisioni dashuris, diri shtash 2 minutat e para nuk e di. Në është ta pëdojnë me shti edhe ma shumë mërë, nuk e di. Në fundet e ti, fundet e ti, fundet e ti. E myti, ma e myti, o mo, ma se plak është zemra e kop, ma lajde, ma nali kongën, nali një kongën me njerë, nali një kongën si qërë nga shkaj gruja. Dhe kanë një zangë bës ti zë vetë nuk vetist, vende men shtendu du lips ti dhe në hetë sprisht. Edhe keni kong në gjermanesht në intro, nuk e di akum me lëshu qëta se në ashtot bot copyrighted, nuk e di. Po, që janisi, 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 hajde. Fimri e Rokit. Unë jam Shqipja, përshëndetje. Sonte po startuaj me epizodin e parë të emisionit. Me thonë është Roki edhe Shqipja. Këta jem prezentus të emisionit. Është emisioni parë në i dashuris që i ka dy prezentus, jo një. Si
emisionit Diaspora Dashuran. Fillimisht, do ashta me falenderu Ernim Ibrahimin për këtë super atmosferë që na ka sjellë këtu, mesin ton. Edhe, si shkini... Arreni Shublaka, come on! Diaspora Dashuran është emisionin parë në Diaspora që kam i bashkurin një shqiptare. Një emision ku cilërin një shqiptare kanë me full për jetën e tyre, kanë me full si është më rritë edhe me jetu me një vend huj, ku i mungon mas pari dashuria ndaj dheve, dashuria ndaj tafër me dhe, edhe pse jo me gjithë fatin e jetës tyre këtu në një emision. Shqipe, cilë të kandidatë që nga kanë orë së këtu pisho 3 djemë dhe 3 qika, ku mesin në këtyre pisho edhe një pjallë, që të trysh. Ok, do që fillojme me Hamiden, Hamide, mirësën e jërë dhe. Mirë mëma, mirësën e gjitha. Dhe me thonë kjo është Hamida, këtë kjo ka karakteri plak që e pas kanë marrë në emision. Edhe, ok, të shumë. Ti a jërë me gjithë fatin e jërë. Gjithë para gjëja. Më falë shumë, më falë, apo me majtë pak më pafër. Mikrofonin, apo? Ok, cool. Fani, me njëm, e dio, për mikrofon kjo vjore. Mikrofonin! Ai. Morën me si djalë, çto e kompru djalën më mirë pa martu vë ke vakt vio vetë të shtëpia ti klak ti klak. Po, po, më thon njëri pe kandidatë këtu këtu ka ka djalë. Po, po, çera sa i madha që më ka qenë mua. Cili është ai? Ka qenë Shandisi. Ore. Përshëndetje. Ore Mario. Pa han në nasin ta. Fërderit nomish, po ma çet fokën e zejt çto pak bagaj. Je, je. Ne Marioni, kom 25 vjet dhe mor këtu me gjithë dashurin e jetës. Para se mja nisna, edhe mi prezentu dhe kandidatët tjera dhe kandidatët tjerë, qysh po doken qika po zërë? A kone e qikë këtu për djohin tënë? Pasha zëti ka. Kismet Allah kina me bo dorës me si vjetë kësë, hajnë me ndetë hajnë. Ta shte këshirë dhe e së kandidatë tjerë. A mi të falenderit shumë, do që fillon të ashtë me kandidatat tjërë. Emrën, a bënë me përshëndit prekërë në erë, me në të tërgu, sovjeti ki, emrën. Unë jam Arben, kam 29 vjetë, jetojnë të apënë. Oke, edhe ti po shpesoj që do me njëftu në shqiptare. Shpesoj edhe. Da, i shqiptare që jeton këtu, ose që jeton jashtë Gjermanisë. Për mu është rëndësishme me konë shqiptare, të ashtë me bërë... No, 19 vjetë, ajtë se Darti u ja ka njës me 17 vjetë, më si anin tash. Vestaçki. Oke, a vasa me njësë. Qa? Eri, ka ka vëllatë, eri, halon ka ka që Vestaçki. Oke. Vestaçki, a tha Vestaçki, a më të... A vasa me njësë. Halon, më të përshë, më të nuk e dija, si nuk dë gjoga moshën? Më njëmë 19 vjetë. Ikzof, së është ti? Pa, a më me që ka njështi. Pa, do e së është me këqyrë, halë, halë ty për në kështë e rejtë. Dhe sotë e një marë që përë? Pe, vesëm këtë shkje, këtë të qëtë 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 qëtë. Kjo është analisti, analisti, mirëse në jetë dhe abonë më qëtë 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 Oke, do me zone pas kanë marrë dhe pakonën parodiket, me qatë plokën, për dhe me këto si analiste. Para i gore, pas kanë bërë. Kanë zëgjë, më të rejmë, kanë zëgjë, në këtë në herë, me kanë të të hanë jetë. Për ti për të shërdashë, për ku me gjithë me tjere i për ty, se së bëgjon këve. Mirë brama dhe një dhe, mirë brama se së një përshëndet a hesh, mirë për djetë për kalinë, më dojtë të shërë. A një mirë që shpa kalenesh, a një mirë për haj emisioni shumë i qëllumë, ka pos nevoj diaspora për një emision kështë, që i ka të bukrat, mirat, më dojat, lezeq, me të ratë mirat, këdë të njëmë të shqipaj. Kushe si gjoku? Kësi koni djoli bat, që me orda e në në mja gjithë, sa kësë me gjonë dhe ka. A shpi në nasë në në kërë që tam... Për re, me jë rejtë, se tje ke knosh në ato tome. Për ne e me i poti le gjoni dhe ta gjonë Emisioni qëllumë, emisioni qëllumë. Falemi shumë, nërgjëvanë e të tashë e cilë përshë e kandidatët a thua që kod nëjë, apo përpusën të portë. Për qësë? He, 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 përpusën, he, kërët? A emisioni që nëjëse? Përpusën të dojë. Shumë në të pikë, e? Qështë e përpusën të dojë. Oke, përpusën të dojë, dhe vajsa të i prezentu. Mirë dita, përshëndetja është Iliriona. Përshëndetja, A, Dortmund. Një shop. Çikoj pas kandidatin Dortmund të dytë po rri. Çe i kanë dy veta Dortmundit. Arbri i Dortmundit edhe kjo Iliriana e Dortmundit. A po shë? E kanë rrosin në të qytet. Te kandidatja tjetër, Frederik Gita. Apo? Gita jam 28.
Jam nga Tirana dhe jetoj afër shtëpisë. Wow, jena në Tiranë. Ej. A mund me fol me dialektin e parë? Çi? Besoj se kena mësuar. Mirë. Përshëndetje djellëz apo? A se vllaznim bashkë më mudok? Besoj se kena mësuar. Mirë. Përshëndetje. Vllaznim bashkë. E për meni sloganin e ishë Rëslavis, vlaznim bashkim. Kjellë, zafar? O, le artin e në mëlejë. A bëshe, a bëshe, s'jën të vjetër, mirë është. A bëshe? S'jën tri, po mëne. Një shumë mirë. Okay. A di qa përkeshe, se Dardi që është i Drenicës e përmen Drenicën, a Shëntoqin, e Donjonin, e krejt Drenicës i përmen, e të këqyrë më kjo për i përmen këta Drenicës mas shumë ti. Pytjet e para, apo më duket pak shpet? Jo, po e fillojmë. Okay. Pytja e parë se kam, ta shte gjitën po e pytim, gjita, ta shte nëse e ki mundësin ta shte me zgjedh, a kishe qef, a ki qef me njëftu në shqiptarët që është linë edhe është rikë këtu në Gjermani, ose për shemë në Kosovë ose në Shqipëni. Okej, okay. Prita që pyetja e parë ku më konë si një cmalove në Kikës, kur e keni bërë pusjen e parë, po në zhgënjej, s'ke që e pyetja e parë. Shtash. Pas të shirë me gjithë një... Një shqiptarë këtë ta, që jetu me në Gjermani. Iliriana, të ti? Musëm e të rësan është i lindru këtu në Gjermani, ose në Kosovë, a të kënë tjetër, veç tjetë shqiptarë. Okej, okay. Dashta më ndëllit të Iliriana, e këmë djekë për para shumë në për rrjetet sociale, në për TikTok, Instagram, edhe e këmë po një video cilë në kam pëstu, u bo virale. Fakt, nuk e di që është, veç e di, më kujqohet, që është qdo femën që ka në kishë pas qëtë një. Edhe Iliriana e këmë po, që i ka qitë qdo femën që kishë në pas një shqiptarë. A konë që është të që kam dove. TikTok e nevojnë për humor. Në e thonë të po veç pjesë e humor, nuk po të bëjt kushë më rrëndë. E që e shu e ndjenë të këtë video që më po virale rrëndë dhe sociale? Unë fundi, unë shqiptarë jam, edhe kom qefë mu bashkumin e shqiptarë. Ok, do më nëmë video kom e shumar. E që e shenë një të djenë për krejtë qikat të tjera që janë jashtë emision. Vesh për views a qa bojnë. Qa zbojnë njës për views a tojnë që e shqiptarë, për views a bojnë video kështë janë gay. Ku për shkën kjo botë më rjau? Unit? Po që jetu e të jasë pas qef me pyti. Fa po fillon api orë, dhe se cilë dhe. Që shenë një këtë video që u bo virale për rejtë socialin TikTok mas shumë ti, që fëllshim, dhe më thonë shqiptarët, keq për shqiptarë, për djemë shqiptarë. Po, këtë rast mënimi është që mos me fol në përgjësi. Ka dhe, se njerë djemë një ka fillu. Do, ja, okej, unë se pas në ndjek këtë rivalitet që e këni poshë. Ja, këtë një qika e këna bëne video. Që shikon video që e këna këllu djenë parës, unë nuk për di. Ti janë shqiptarë, këna më thani, unë shqiptarët në skudzani një vëtu, e sanës jam për Martu. Që shpes jam Martu? Amo, mas pari kanë fillu Gjermankat edhe Italiankat në këto video me kundër shqiptarëve. Se na shqiptarët ja këna thuj zemrën italianka dhe në gjemonka, por që ata ja ka njësë ata në jashtë. Për letra, po që ata ja ka njësë. Për letra, oke, që e në rejqë, për letra, e vërtet, për letra ja u këna thuj zemrën. Që të si e në në shpesh? Veca që në shpesh. Në të në djohë në në njësë. Veca të kalëzë i bobës të në. A të shonaj, ka pos në hidi që ke ditë. Pa shra shpirti, na sonë në zgudzë, më ma pru, na e partë gjermon në shpikë, e mës. Po i si kumë pru në shpirti? Ma mirë se zgudzë. I get it. Si këtë shumë shpe, i shumë njëkë se dikon tjetër. Pedina përgjigjen, pedina vazhdojmë mësë. Po, unë mendoj që, si që thonë edhe tjerë, dashuria së një kufi, nuk një fejnë, një kërë. Dë më hëndi i hopër. Një me hopër, për mendime të më konë qëtë me gjithë shqiptarë. E ka të rëndi të një... A më përre një mundë si të hopër, edhe për një vojës në një nacionalitet tjetër. Po pse ju? A me kush? Nuk e ka gjakë e shqiptarë. A është me kusht që... Okej, a keni njësë me gjithë debat, në i ri, komentoni mendimet e juve. Po di... Qa për ju do këtë juve, a i këshin marrë në i femën nëse nuk i shkonë shqiptare? Që një koment që mundë një me bo nëse dëne me qëtë që te me dhe në komente. Me bo apo me traditatura me mësuve, me bo shqiptare, me mësu gjuhë shqipe? A...
Me do në ashtë të qyshorë, tradit dhe dhe me folë gjuhën, me su, qëfar gjuhën që e folë për familje tonë? Qëfar gjuhën që e folë? Në shtëpin time kam qërë më folë gjuha shqipe, por nëse unë e marë një nusë të jashtet, në marë që kam qërë më jam su gjuhën shqipe, kam qërë më jam su gjuhën shqipe. Oj, pasha, zë, ti s'ta më zë kërkësh, ha? Unë, për mendimin të, unë jam një qik shqiptar të ritme edhe e shkullum një vend me njëmi njerëzit në rëshume edhe apet se apet unë e isha vetën si shqiptare edhe mboj vetën si shqiptare edhe për qëtë arsye unë vetëm muj me një këtu një shqiptar më bashku me një shqiptar edhe musëm e interesan është që tash një Kosovës i linur atje ose këtu në Gjermonia kikun tjetër veç tjetë shqiptar sepse Pap gjysh, katra gjysh krejtë në konshqiptar. Edhe fëmija e me do të rritën me tëra vitat e tonë se jam krenore. Bravo! Kuhën që të hosh në dikon tjetër, që nuk është shqiptar, shqiptare, nuk mundesh me këtu asë me ble. Po, është në ajo. Për që ta mani e shkon, mu dashuru shqip, mu knoq shqip. Po në marë, shqip, edhe me një të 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 një për këtë debat dhe ca fillojnë, mëne, dhe ca një emisioni? Debati shumë i mirë, që i ka kanë shumë drejtë, po aje gërgjull ka shumë për përzihet, aje ka kanë kuhën e vetë. Ma sëmë gjuj kumë gjanë. Nuk gjujnë kumë gjanë. Qikat duhet me dakshëru, pse ju djemë të rritë, shqiptarë, djemë të mirë, të pashëm. Po, valo, i qërë e djallin, ka do shanë 2 metra krahë. 2 metra, për të farë në me paske, valo, e maza ma keqë. Djalli mirë këka, dhe këtë djalli mirë, isha Allah e gjonë fatin e jetës. Kësë me të bashkë me nëmë, valo, e këme... Këme... Këme një mu me gjithë në shqiptarë e matë mirë. Që më afrod mikrofon? Na dëshë shqiptarët e jashtë, që na nuk i mbrit krejt një që përgjë me traditet e Kosovës. Do më thonë me bashkitu me vjerën që ka me dhëllë për atë tim. Vëllohi! Na pajtu është nëse Arjani nuk të pjenë nusë në shpe, po dhe e ta është shqipanes ose... Unë e ki djallë vetë, e ku më rrit me dorët mija. Aha, okej. Nërmaj, tash edhe këmë këshirë, se në unë jem plakën e tash. Ku më dajtë në vetën, banis? Ka do shë analisën me pyrë? Vallohi për këtë punën me pajtër në heqë. Se? Vallohi kja resja ku zigiricën e barkit. Ha? Pasha zëtit, ha? Vallohi kja resja ku zigiricën e barkit. Pasha zëtit, vallohi se ka vedhë dhe kanë qitë për jashta. Te kanë qitë për jashtë ato, se kjo s'po dërejka, kjo s'po dërejka. Unë e këm kallu këtë e ty, unë e këm kallu këtë e tyve. Unë e, kër jo martu, unë e... Me kërë me kallu më kanë morë mëve. Tani te kallë këtër më. Hamide, lej, lej të kallë të kallë. Shumë i shqipja, të cekë me pyte dhe djollin e Hamides, që amë në djolli Hamides, a e në nonën, vetën me dojnë banesis me në në kallë shonë i maktisht me në nonën vetë, Qa pa thu, hajt? Okej, që ta shqipë në Arjanin, shkojme kongën e Ernim Ibrahimit. Në dhëmë, mas kongës, vazhdojnë. Mire ma mirë, këtë është një mirë po ma lidhë, shumë po ndi e mirë, me ty jam i lirë. Mire ma mirë, zemëra kina i dëshirë, veç mos ty flori, se vetë jes i lirë. Pse e bune isha gjez? Ta plëson ty shdo dëshir Për të nditi mi dhe ma mir Okej, për muni ma mir, okej, po në gjithë shush për muni ma mir Po e vazhdojme misionin me pytjen e Arjanit në e patëm Arjan, a keshë mujtë me jetu me momi bashkë edhe me nusë të në? Ju, kazi drejt Kisha fosë që përshë Pasha shpirë, në asojnë në vetë sa gjithë Po drëmë kima flekë, po që fa të duhe, për e ashtë të rosë. E kini pësidu këtë se në e kini së qërë malo për qërë. Po që shia,
O ti vesh pe vjemore para kamerës. Ah, si më fal. Se ke ti më sharu do dove. S'po vjen mora et, nis kisha pas çaf je tu vetëm. Po dobë. Edhe non sa më lart. Ma ka ti shfar. Do thonash, po gjithë edhe për mora që kisha. Çysh kështu? Çysh më lek kështu nonës? Ok, je djali vetëm i familjes. Po a qitet në nga peshmija ti djali? A qitet në kusht ka mojt ti në mujë në bakë? Kusht ka mojt? Kështë e... Boba. Pa të do të nguja dhe mëndimin e analistës? Unë e mendoj se aja nuk dëruhet. Aja nuk dëruhet hitë se hitë. Jo me pasë nga të. Pe vëllohet 500 km me pasër së dëruhet aja hitë. Djem të kanë jetën e vetë. E kanë përpora jo si kjetë të në herë. Sone përvesi, kryu martu une. Katër sëvra nga këtë, me ndërime këra hongër bëkë. E njerë, zagoni që atë editimit këtë, edhe të editu videon, edhe të e këshyre emisionin, që akum vrejtë shumë është që këto dy plakat folin mas shumë ti. Edhe pedi që keni marë si karaktere për parodi, po këta karaktere, këta protagonistat kryesor, tre djemët dhe tre shikat, s'kam folë ti për shumë, edhe emisioni ka dojtë si... Plaka dashurojnë, jo diaspora dashurojnë. Të që menimi jem për herën tjetër është, ose jeki këtu dy plakat që mund është po se që do një lej, po lej ma pak me fo, lej për naj segment humoristik nëse do në me bu, e përgjësi me ilon djemt edhe qikan me fo në mas shumëti, që me ushpre ma shumë, me unjoftu ma shumë, edhe ma sejnë me bu edhe takime. Po këto plakat veç të përzi, jo që ka më bu për para, jo vjera, jo sene, I don't know. Që kjo menimi jam? Po, vazhdojna me videon. Jirion po ti me fillu për te, mas në rrën të pora. A kështë pranu një jetë me vjenë? Dijet kjena me të zyrmu një, banezat e voglat, mushla. E kështë në pranu, edhe këmë pranu. Ne kështë pranu? Djelët? E, më falë, s'pe kajtë e jazgjit. Hmm? Qa? E ka pranu njere. E kone martu me jendomaceni, ose a e kone tu kalu seriosisht me dikone dhe ke pranu njere që okej, okay, nëse kalu në diqka ma shumë, në me jetu me nun. Okej, okay, po mdove që ke i dyta ma shumë, po jem, po ma shumë kuptim. Gjert? E bo në kësha ke pranu, s'kam kunde sa. Asi s'ki kunde që pranu? Nuk e më nuna me redzu që kam të që të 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 Qysht, që ka të pranojnë, a ju për hotë për ty nëmë, e këshën qi nëmë, Vanessa? Po, Nisan, e këshën e pranu nëmën të amë. E, oke, pyti e mirë. Ti ke pyti e vësha, e këni pranu nëmën të amë. Tybe, e këshën a pranu. E, a shto? A pëshë? E këshën a pranu. Tybe, të ishtë malë. Vëllohë, e s'ki qore. Po, e dis, me pasë shrune që tashë një vjere, vjere si... Si kjo, a vidi, po. Gjep me mu bashkë. Kishëm bo hajgore, kishëm qyrë Netflix, që të qapi qyrë të afrikë. Netflix, Netflix, nice. Cëllën seriali këshit këshirë? Në serialin e njëfto naj shqiptarit bukur edhe ta bjen shpe dhe martohet, edhe ti nuk kalon mi me to. Qka bon? A dhe ti, a i këtua nusës me dojnë. A i këtua djallit që ti nusë njështë. Rish pak. Unë qëtash robot e 24 minutë dhe vazhdej shumë videoja. Po të në kohën, kër jënë t'ju referu nënët starionit, jënë t'ju referu saj Hamidet këto anash. Tash qaq shumë me kanë përdur qitë karakter që për një me jënë t'u e botu se nëna e Arianit është Hamidja kjo këtu. E... okej. Familje pës më konë familje mirë nështë. Ashtë e mira keqë nështë. Ndijtë së dhe kjo të rejmë respektu. Respekti se këtë njerë pasha shpjetë në asoj në në pejburit, s'ke gudzu dy fjallë me thonë. Pa ta shpjak të imburit, fjallën e pimë, shojnë e përre, i hënë qatë për shëjë lojme. Ta më thonë nusë se pas me di në pasë që gudzu e në praheq me fullë. Na në veç pak ti. Ti, ti, kanë zemu e, të tjere e ti halo. Unë e këmë 7,000. 7,000 këmë. Po, kjo është ma i vëgë, lëmi pa martu, për dojna me martu. Qikja, e vogël më traktin e papa e modhe e mirë është më ka që që shumë kalim ka bosë illa këpë si këtë herë me kujtë këtë shumë falem i dherë të falem dhe rejtë që i këntame po të ndëlina me pyken që ma bone që shkeve një herë pyken si pa okej, nice, nice e keni po si bajrami, baki si bajrami e kam po që ato që ka po në takim e jetën që shkeve një herë pyken është nëse nusja nuk ja këthem fjalli kurët Po nusja të me posë respekt?
Po nëse ajo ajo me dimën e vet, ajo shkruaj me dimën e vet, ajo nuk do të thonë se s'ka respekt. Ja, ja, ajo lidhet krejt me respekt lidhet me. Po shiqja tash, gruaja do të më pas në respekt veçanë ndaj burrit e ndaj djerës. Çfarë të vëllai mirë dije. Çfarë si për shembull? Në artistë? Unë mendoj se. Ajo sekretë menimin. Shumë lesh. Ajo sekretë menimin, te ndërprerën menimin. Ai. Për burr. Unë kam pas respekt shumë për burr tani. Për të dhe këna pojë... Për analistë e se tërgohet respekt? Në katër të sabohit, unë ja këmë bërë bukër. Okej. Ashtë në regullu që në katër të sabohit? Për shasë të sabohit e ka për gjybimin me qaj. Për i tashë për di, tashë... Për së për di është kë emision krejt parodik ma shumë për qëtë emisionet e dashuris. Dhe qëfar tema i ka një, temat vjetra, ja ka një tema vetë më shuarët, e më smek të fjarën burit, e vjeri, e sene. Êshtë parodi, jërëndë është parodi. S'po di që o ka ndodhë. Po që të ndodhë si po që s'po di që pa pritë e druja di jo pa ditë ku shku. Pa që po t'i këthejet, t'i këthejet lobit. Po që a sërja dhe dhe i bolla i sija. Qika ju a që do në burë në ju më shku? Fuck is going on? Në është i pësoj burë i temë, po nuk i pësoj e aty në grave që janë në. Mirë. Roki që më thua, a me vazhdu mision tjetër herë, se shumë pytje e kemi po? Në po mëllit, pro, që do mërë me Vazhdoj, vazhdoj. Do me thonë tjetër e përbyllën këto, përbyllën kësha dohë këtuve njëherë, Ernim Ibrahimin në akunë i kom. Normal. Edhe me në nërejtë atmosferin këto, me të spogres me shtyjë në mrapa kamera. Edhe me shumë misionin tjetër, me shumë befasin, me shumë sen interesante. Kira me bo ato që, dhe resete për emisionit tila, nuk u bo. Do këtë një befasin e ki. Po, e kena me të fasit, okay. Pyrlo surpriz, që imi shumë shpejt, jo vë në arshme. Okej, okay, do me thonë, ka që se emision e pljot, për këta ka me bo diqka surpriz në emision e në arshme. Po, që kjo është krejt video, ja dëri qëto, se e kena të muzikën, masanej që kena me kry të këtë me muzikë. Po, komentoni si qëfar menime keni për qëtë emision, për video e sen e dirisht komentoni, dhe adoni me pari o reagime qëtë emisione. Edhe jo ashtu kështu kena me bo, epizodin tjetër pas ka një surpriz të shumë qa o surpriza. Po, që kjo krejt edhe qa o menimi jem, s'kam na i farë menimi specifik kështu, veç që ato dy plakat e kanë dominu emisionin. Nuk kon, plakat dëshurojnë. Po nejtë, që kjo është krejt edhe mësaroni pra edhe njëre, mësaroni me bo like edhe subscribe në si ju pëlqen. Edhe vazhdojnë edhe me video tjera. A nga që një Mitrovica dhe të kryna me muzik, hajde me muzik. Dhe kanë një zangë bës ti që vetë nuk vetë ishtë. Oke, që kjo është krejtë, thank you. Hakën gjash një mitër u bitë. Peace.